Përshëndetje për gjithë ju miqtë e mi virtual, mirë se vini në Politika Online me mua Marsela Karapanço. Ne jemi së bashku edhe këtë mërkurt për të folur për aktualitetin politik me një të ftuar vërtet të veçantë në studio, një të ftuar special. Do të shohim aktualitetin politik, kemi gërmuar në rrjetet e tij sociale, por fillimisht ju kujtoj se ku mund të na ndiqni. Mjafton të klikoni në Gsh.al, në YouTube-in e News 24 Albania Gsh.al, gjeni atje këtë emision të sotëm, por dhe ato që kanë qenë më përpara të Politika Online. Shohim se kush ka rënë në rrjetin tonë virtuale. Ushtarak, jurist, deputet, ministër i brendshëm e deri president republike. Profile që i ka gërshetuar në karrierën e tij të gjatë si zyrtar i lartë. Në botën virtuale të Bujar Nishanit ka 45.000 miq në Facebook, 125 në Instagram dhe 26 në Twitter. Kënaqësi shumë e veçantë që me mua në studio në Politika Online më është bashkuar ish-Presidenti i Republikës, zoti Bujar Nishani. Zoti Nishani, shumë faleminderit, është një kënaqësi tepër e madhe për mua të jeni në studion e emisionit tim. Faleminderit. Faleminderit juve për ftesën, kënaqësi edhe për mua. Do të flasim për politikën online, fillimisht ju kemi parë ditët e fundit, por edhe muajt e fundit jeni aktiv me rrjetet sociale. Çfarë marrëdhënie keni fillimisht me Facebookun, me Instagramin, me Twitterin? Si shihni këto teknologji të reja të përçimit të mesazheve politike, pse jo? Është një fenomen global. Unë dhe po të marrësh në analizë, le të themi, indikacionet që ka anë pozitive, ka natyrisht edhe pasoja jo të këndshme shpeshherë, por në gjykimin tim në balancën e fundit dominon pozitivja që kanë sjell këto rrjetet sociale në komunikim. Spari, sepse në një farë mënyre kanë prishur shpeshherë tendencat e censurës apo të monopolit të opinionit të vetëm, të zërit vetëm në procesin e komunikimit. Komunikimi është një liri fondamentale, është një drejt fondamentale, kështu që përderisa këto rrjete e kanë ofruar këtë mundësi, besoj që është një arritje shumë e mirë. Mundohem të jem aktiv për aq sa e gjykoj, për të ruajtur komunikimin radh parë me miqtë e mi, por edhe me ata që na bashkon pikpamja, ideja, parimi, edhe këndvështrimi për jetën në të gjitha dimensionet e saj, politike, sociale, kulturore, në fundit njerëzore. Kështu që unë jam i kënaqur dhe po e shfrytëzoj aq sa mundem. Kë preferoni më shumë, Facebookun, Instagramin apo Twitterin? Jo, unë në Instagram nuk kam një llogari, vetëm në Facebook edhe në Twitter. Natyrisht Facebooku është më i shpeshti në përdorim sepse komunikoj me opinionin në Shqipëri. Kultura jonë më tepër është fokusuar tek Facebooku, ndërsa Twitterin e kam kryesisht me miq ndërkombëtar apo në rrjetin e komunikimit ndërkombëtar, kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku kam një rrjet komunikimi me senator, por me shqiptar amerikan edhe me gazetar atje. Po, sot postimi i fundit ka qenë për të ruar 242 vjetorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me një postim anglisht. Po, ai ka qenë sepse është një event, natyrisht që neve kemi shumë miq dhe partner, por tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një afilacion të veçantë. Ky nuk është thjesht personal, por është një refleksion që vjen në mënyrë të natyrshme në përgjithësi tek shoqëria shqiptare. Kjo lidhet me interesat. Ne nuk duhet harrojmë që çdo gjë është e lidhur me interesin. Në këtë rast nuk është në kuptimin pejorativ të fjalës, aq më tepër që fjalori i gjuhës shqipe e përcakton një fjalë me gjerësi kuptimesh, por në kuptimin e mirë dhe pozitiv të fjalës, për sa kohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë treguar që edhe ndaj një vendi të vogël, të një kombi të vogël, edhe pa shumë interesa, le të themi, ekonomike, biznesi apo sigurie siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një lojtar ndërkombëtar, prapë kanë adresuar një vëmendje të veçantë dhe kjo jo vetëm në 10 apo 20 vitet e fundit, por le të themi që nga krijimi i shtetit shqiptar. Ndaj ne ndjejmë një lloj jo obligimi formal dhe hipokrit, por njerëzor dhe mendoj aq më tepër që ka një komunitet shumë të madh shqiptar amerikan atje dhe neve kemi miq dhe përmes tyre edhe të gjithë le të themi shoqërisë amerikane shprehim jo thjesht pro-amerikanizmin apo amerikanofilin ton, por shprehim një respekt dhe një mirënjohje për aq sa interesat na janë
përputhur dhe bashkuar dhe janë interesa madhore që janë përputhur për fat mirë. Megjithatë ju thatë që nuk keni Instagram, por si personalitet publik, dikush ka hapur një Instagram në profilin tuaj, në fakt nuk ishte vetëm një, por një që figuronte si official, pra zyrtar. E keni bezdi këtë faktin që të tjerë të përdorin po e dëgjoj, nuk e dija që është, por nuk është i. Ne kemi bërë gërmime dhe kemi parë ka pasur vetëm pak fotot postuara tuajat, por megjithatë nuk jeni ju pronari këtij accounti. Jo, kam vetëm një llogari thash në Facebook, edhe atë që është Bujar Nishani zyrtare në Twitter. E qartë. Mirë, për të folur pak për një tjetër lloj aktualiteti politik, siç është ai i vërteti në fakt, ai që përjetohet sot ka qenë një tërmet që ka shkundur jo vetëm Shqipërinë, jo vetëm Tiranën, por gjithë Shqipërinë. Tek Teatri duat dalë, ka pasur muret forta Teatri dhe nuk ka pasur asnjë plasaritje, nuk ka pasur asnjë dëmtim, pra vazhdon të qëndrojë në këmbë Teatri. Pse duan ta prishin, zoti president? Është një aferë e pastër korruptive për fat keq. Përtej të gjitha dimensioneve të tjera, injorimit kushtetutës, injorimit ligjeve, injorimit institucioneve, injorimit opinionit publik, injorimit të sensibiliteteve dhe ndjeshmërisë të artistëve, të botës artit, injorimit të trashëgimisë kulturore për aq sa mund të fokusohet apo kornizohet në kontekstin e trashëgimisë kulturore. Nuk është pa gjë, por nuk është në vlerat më të mëdha të trashëgimisë son, por është pjesë e trashëgimisë son. Pra, përtej gjithë këtyre dimensioneve, është një aferë korruptive dhe të gjitha shkeljet që i bëjnë këtyre dimensioneve janë në funksion të një afere korruptive. Kurse si nuk mundet askush, pavarësisht pushtetit që ka, apo le të themi influencave që ka mbi pushtetet të ndryshme, nuk mundet të trajtoj pronën publike, pasurinë publike, si një pronë personale dhe të cilët me të si një pronë personale. Pra, pjesa e territorit të teatrit kombëtar është një pronë shumë e vlefshme, shumë e çmuar dhe me vlerë të lartë edhe financiare e pasurisë publike të qytetit të Tiranës dhe e Shqipërisë. Kryeministri, kryetari i bashkisë, parlamentarët, ministrat e gjithkusht tjetër që ka një zyrë shteti, nuk janë pronar, janë administrator të këtyre pasurive publike për një periudhë të caktuar dhe janë të detyruar dhe të obliguar dhe të ngarkuar me përgjegjësi që këtë administrim ta kryejnë mbi bazën e kornizës ligjore, rregullave ligjore dhe kriteret përcaktuar në ligj. Shkelja brutale në interes tash të një afere të madhe korruptive, padyshim që ka dhe qëllime të tjera të mbrapshme për të shmangur vëmendjen e opinionit publik nga probleme të mëdha, por edhe nga disa situata serioze që lidhen me sigurinë kombëtare dhe me integritetin kombëtar që po shfaqen në horizont, të cilët që janë përgatitja e një coptimi të ri të Shqipërisë në jug. Kërkesën për marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Greqisë. Para sa është njoftuar nga mediat, ne ende nuk e njohim dhe ne po presim që ta njohim detaje dhe konkretisht marrëveshjen e ashtu quajtur të detit me fqinjin jugor me Greqinë, por përsa ka njoftuar media në Greqi, po përgatitet një coptim i ri i Shqipërisë në jugun e vendit për fat keq. Tu nuk është çështja që po i jepen 12 milje Greqisë, por po i falen pjesë të nëndetit dhe territori i Republikës Shqipërisë në të gjitha konventat ndërkombëtare është përfshirë edhe territori nën-toksor që përmban deri në 12 milje nga bregu. Pra nuk është vetëm sipërfaqja territoriale toksore apo sipërfaqja mbi detin, por është edhe nëndeti. Për koincidencë, kjo pjesë e nëndetit ka pasuri të konsiderueshme dhe të rëndësishme për ekonominë shqiptare dhe coptimi, dhënia e fqinjit jugor është në vazhdën e atij coptimi që u bën në 1913 në trojeve shqiptare, ndaj ky do të jetë një jo thjesht një skandal, por do të çojë në një besojë në një përplasje shumë të madhe dhe në një konflikt të ri, jo vetëm brenda vendit, por jam i shqetësuar se mund të krijojë dhe përplasje të mëdha rajonale, të cilat do të kalojnë pastaj ndoshta në 5 apo 10 vite të ardhshme dimensionin diplomatik. E qartë, por ju mendoni se marrëveshja e 2009-s aktualja, pra që është në fuqi, që është rrëzuar nga gjykata kushtetuese, nëse bëjmë një krahasim, do të ishte më e mirë se kjo që po bëhet sot mes zotit Rama dhe kryeministrit? Ne sot nuk kemi një marrëveshje për ta krahasuar.
sepse unë dua të flas dhe të mbaj qëndrime mbi bazën e dokumentave zyrtare. Por po flasim gjithmonë me çka ka deklaruar deri tani media apo politika greke. Deklaratat e ministrit të jashtëm të Greqisë tregojnë që Shqipëria ka dorëzuar 12 miljet e nën tokës e nën detit Greqisë. Nëse kjo është e vërtet dhe kjo rikonfirmohet edhe në marrëveshjen e shkruar, edhe më pas në firmosjen pas plotfuqishmërisë që mund të jepet, atëherë kjo padyshim që është një marrëveshje e cila krahasuar me atë të 2009-s që u rrëzua nga gjykata kushtetuese që bëhej fjalë për një ishull të pabanuar apo për një shkëmb, le të themi në bregun në thellësi të detit, aty është gjithë debati, ndërsa tani është absolutisht në mënyrë të qartë një coptim i një pjese të teritorit shqiptar. Edhe njëherë, e theksoj, nuk është çështja pse Greqia e merr 12 milje. Greqia duhet që ta zgjidh pastaj me vendet e tjera, duke filluar me Italinë, me Turqinë, mosmarrveshjen dhe problematikën e standardit të 12 miljes në zonën ekskluzive ekonomike në hapësirën detare. Unë po flas për çështjen e coptimit të atij territori që i takon Shqipërisë, pavarësisht se është në tabanin e detit. E qartë. Mendoni që zoti Meta mund ta dekretojë, mund të japi plot fuqishmërinë për një marrëveshje të tillë? Unë dhe ju vetë do ta jepnit nëse do të ishte e tillë? Nëse do të ishte një marrëveshje që copton Shqipërinë kurse sikur nuk mund të bëja një akt të tillë. Unë nuk mund të bashkohem me një akt i cili është pas atit që bëri Esat Pasha duke i falur trojet Shqipërisë veriore, fqinjve tanë verior. Ndërsa se çfarë do të bëj Presidenti i Republikës, se çfarë do të bëj qeveria shqiptare, unë jam në pritje, nuk mundem të akuzoj zyrtarisht dhe të them fjalën time përfundimtare pa e parë marrëveshjen përfundimtare dhe zyrtare që do të prezantohet shqiptarëve. Mirë, le të kthehemi pak te teatri, se me sa duket edhe në bisedën tonë na e mori vëmendjen çështja e detit për të kthyer tek teatri. Qeveria po del me vrap drejt miratimit për ta çuar në parlament të njëjtën, pra nesër këtë projekt ligj ka kaluar në komisionet parlamentare në parim dhe nen për nen. Ka pika të cilat mund të kenë kthim në momentin e fundit, zoti president? Nuk e di, mbetet për të parë. Ashtu siç është ligji sot, pavarësisht që ka një hile, le të themi, proceduriale, por e cila në fakt nuk e përmbush dot iden jo transparente të autorëve të kësaj iniciative parlamentare, sepse duke menduar që duke kaluar ligjin parlament për shkak se deputetët kanë imunitet të plot mbi mënyrën e votimit të tyre në seancë plenare, mendojnë që do t'i shkarkojnë nga përgjegjësia ligjore. Nuk është e vërtet, sepse vërtet deputetët në një moment të caktuar nuk do të kenë përgjegjësi ligjore, sepse vota e tyre është me imunitet, por të gjithë institucionet administrative dhe shtetërore, qofshin këta kryeministra, kryetar bashkish, zëvendës ministra, zëvendës kryeministra, drejtor e ku diun me radhë, do të jenë të gjithë të përgjegjshëm në mënyrë penale për para ligjit. Pse? Sepse ky është një ligj i cili do të miratohet në parlament me shumicë thjeshtë. Doktrina e jurisprudencës në Shqipëri dhe në gjithë botën ka një hierarki ligjesh, mbi të cilat qëndron kushtetuta e para, pastaj janë ligjet me shumicë të cilësuar, pra me 3/5, pastaj janë kodet për kace që dhe ato janë me 3/5, pastaj janë ligjet e thjeshta. Pra nëse një administrator i një zyre të shtetit, qoftë ky kryeministri, qoftë ky kryetari i bashkisë, do të firmos, do të marrë një vendim administrativ mbi bazën e këtij ligji, por që shkel kushtetutën, që shkel kodin civil, që shkel ligjin për pushtetin lokal, që shkel kodin penal, padyshim që do të ketë përgjegjësi penale nesër pas nesër. Ku mund ta ndihmohet ky ligj kur gjykata kushtetuese nuk funksionon? Ekziston, por nuk funksionon. Ky është një qëllim i mbrapsht i azgjësimit të gjykatës kushtetuese, jo vetëm për këtë ligj, por për një sër aktish të tjera. Shiko, Marsela, Shqipëria sot, për fatin e keq, është i vetmi vend në botë, përfshirë dhe vendet autokratike, i cili nuk ka më pushtetin kontrollues mbi pushtetin legjislativ edhe ekzekutiv.
Pushteti vetëm që kontrollon atë legjislativ dhe ekzekutiv është pushteti gjyqësor. Në Shqipëri, prej disa muajsh është azgjësuar pushteti gjyqësor. Nuk e kanë fjalën për gjykatën e shkallës parë dhe të apelit, sepse gjykatat e shkallës parë dhe të apelit nuk ushtrojnë dot kontrollin mbi pushtetet. Është gjykata e lartë, pra gjykata supreme dhe gjykata kushtetuese, që kanë edhe atributet, edhe forcën kushtetuese, edhe mundësinë, edhe procedurën për të kontrolluar pushtetin legjislativ edhe atë ekzekutiv. Këto dy gjykata janë azgjësuar. Dhe në Shqipëri sot është vendi i vetëm në botë ku nuk ka më 3 pushtete, madje pushteti që e kontrollon ato 2 të tjerat është inekzistent, nuk është në funksion. Padyshim që kjo nuk do të thotë që Shqipëria e mbyll funksionimin e shtetit këtu. Shteti shqiptar do të vazhdojë të ekzistojë dhe unë jam i bindur që nesër pas nesër gjykata kushtetuese do të vendoset, por janë edhe gjykatat e tjera, gjykatat e të drejtave të njerëzit, apo dhe gjykatat të tjera të cilat e obligojnë Shqipërinë për shkak të qenit antare e Organizatës Kombeve Bashkuara, antare e Këshillit të Evropës dhe antare e një sër konventash ndërkombëtare, që fillojnë që ato të drejtave të njerëzit dhe konventa të tjera që lidhen me mjedisin, me terrenin, edhe me një sër iniciativa tjera ndërkombëtare ku Shqipëria është bërë palë. Zoti President, a mund të pyes nëse pas mos funksionimit gjykatës kushtetuese ka pasur një paramendim në kohë për ta bërë në këtë situatë ku është tani dhe për të bërë këtë aksionin tjetër me teatrin? Po padyshim që është një strategji, jo vetëm tek gjykata kushtetuese, për fatin e keq, neve sot po shikojmë që ajo që ishte idili i opinionit publik për sa i takon drejtësisë së drejtës, pra reforma në sistemin gjyqësor, i cili në të vërtetë ishte kthyer në një vend ku shqiptarët në vend që të merrnin drejtësinë persekutoheshin në kuptimin e së drejtës, që tek prona ashtu dhe tek privimi i lirisë. Pra ajo që ishte parashikuar për të qenë një reformë në sistemin e drejtësisë, sot është thellësisht e komprometuar. Nuk po i shërben interesave të qytetarëve, nuk po i shërben shëndoshjes, pastrimit dhe shëndoshjes së sistemit drejtësisë, është një bllokim total, dhe jo vetëm që është një bllokim total, por vettingu, i cili ishte procesi më i debatuar, më i artikuluar, më shpres pritës, është kthyer në një proces prej standardesh të dyfishta, një proces i cili në vend që të krijoj besimin, po vazhdon edhe ta lëkund akoma më shumë besimin. Do të kemi parasysh diçka në kulturën time politike, kam parë që kur një besim i tronditur, ai vazhdon edhe çahet edhe më shumë, shkelet edhe më shumë, atëherë hapi i tretë apo hapi i katërt janë pothuajse të paimagjinueshëm për t'u mbështetur nga opinioni dhe shkatërrohet ndërsi dhe shpresa pastaj. Pra jemi në një udhkry shumë të rrezikshëm në gjykimin tim, sepse pa një kontroll të pushtetit gjyqësor mbi pushtetet e tjera, të cilat gjithmonë janë të prirur, edhe a priori të abuzojnë me pushtetin, jo vetëm në Shqipëri, por kudo, në çdo vend, në çdo shtet. Shqiptarët nuk kanë të garantuar lirit bazë. Dhe natyrisht që më spari reagon ai që i preket interesi i tij personal, por rradha mund të vijë gjithë secilit nesër, ashtu siç sot i ka ardhur teatri, ashtu siç sot kërcënohet integriteti territorial i vendit, sepse nuk ka gjykatë kushtetuese ku neve të ankimojmë dhe të parandalojmë një akt të tillë. Ashtu siç bëhet sot me pronën private. Pra në vend që t'i rikthehet dhe të kompensohet prona, po i rikonfiskohet pronarëve që nuk e gëzuan për 50 vitet e diktaturës dhe të regjimit të kaluar. Pra janë një sër procesesh të cilat e konfirmojnë këtë shqetësim dhe këtë situatë problematike. Çështje për cilën fakt për pronat edhe Bashkimi Evropian ka tërhequr veshin qeverisë sidomos për ligjin e pronave, pra nuk ka shkuar ende pronat tek i zoti. Megjithatë, dua t'ju pyes pak zoti president, opozita ka kthyer syt nga presidenti Meta, përsa i përket dekretimit, tek shpresat e fundit mbeten tek çështja e dekretimit. Mendoni që do ketë një bashkëpunim me zotin Meta dhe opozitës, pra do dëgjohet thirrja e opozitës për të mos ta dekretuar këtë ligj? Opozita është në drejtën e saj për t'u adresuar një institucioni të pavarur, kushtetues siç është institucioni i Presidentit të Republikës. Nuk e di se cili do të jetë qëndrimi i Presidentit të Republikës. Unë besoj që Presidenti Meta do të demonstroj dinjitet dhe integritet në
ekzekutimin e detyrave të tij dhe prerogativat e tij kushtetuese, por një gjë duhet të kemi parasysh që Presidenti i Republikës nuk ka të drejtë veto në procesin ligjbënës në Shqipëri. Kushtetuta nuk i ka njohur Presidentit të Republikës të drejtën e vetos. Presidenti mund ta rikthejë vetëm një herë ligjin dhe ligji i rikthyer nga presidenti rivotohet po nga e njëjta maggjorancë thjesht në parlament dhe konsiderohet i hyrë në fuqi pa shkuar më herën e dytë tek Presidenti i Republikës. Pra, është le të themi vetëm një akt simbolik, le të themi një filtr para kushtetues qëndrimi i presidentit për të thënë dhe Presidenti i Republikës fjalën e tij si institucion përpara se çështja pasaj të trajtohet në thelb, të trajtohet në përmbajtje, në themel nga ana e gjykatës kushtetuese për sa i takon kushtetueshmërisë së ligjit. Kështu që opozita ka të drejtën e saj, është një akt, një gjykim, një veprim politik për t'u drejtuar institucionit Presidentit të Republikës, presidenti do të mbajë qëndrimin e tij, por gjithsesi duhet kemi parasysh që gjithçka merr formë në parlament, se ne jemi një republikë parlamentare dhe për sa kohë nuk demonstrohet përgjegjësi qoftë ligjore, qoftë qytetare, qoftë politike në parlament, mbetet e sfiduar e drejta dhe në këtë rast pasuria publike e çdo shqiptari. Megjithatë si kryetari i parë i shtetit, qytetari i parë i Republikës Shqipërisë që keni qenë, ju si e shihni faktin që opozita ka shkuar tek teatri, tek protestuesit, tek artistët? Eksperienca ka treguar që protestat janë më të lehtat, më të brishtat për të politizuar. A duhet që opozita ta bëjë punën e vet në parlament, në komisione, atje ku siç e ka bërë me kundërshtin, mos ketë këtë miksimin me artistët, Marsela, se politizohet? Në pikpamje të parë dhe në reagim të parë qytetar, kjo që thoni ju është krejt normale dhe vjen natyrshëm si një reagim. Aq më tepër që në tërësi shoqëria ka një frustrim ndaj politikës, sepse politika është në aktivitet përditshëm dhe tek politika shikohet edhe zgjidhja dhe moszgjidhja, dhe suksesi edhe dështimi. Por duhet kemi diçka parasysh, që çdo gjë zgjidhet vetëm brenda sistemit politik. Rasti i Kuksit tregoi që qytetarët nëse e marrin situatën dhe kërkojnë të drejtat e tyre, po nuk kemi një zgjidhje. Jo, nuk kemi një zgjidhje ende te rasti i Kuksit. Pavarësisht se nga 5 euro, të paktën 10 euro vajtje ardhje, diçka është bërë, është ndryshuar. Por edhe në rastin e Kuksit pati një mbështetje të partive politike përmes përfaqësuesve të tyre në Këshillin Bashkiak. Mos e harrojmë këtë. Pra pati një angazhim politik. Pra dua të them me këtë që se unë kam ndjekur edhe disa zëra që thonë që politika të mos përfshihet. Unë mendoj që është e gabuar. Pavarësisht pakënaqësive që mund të kemi ndaj politikës si faktor, ndaj individëve brenda politikës, çdo gjë zgjidhet vetëm brenda sistemit politik dhe në fund çdo gjë është politik. Edhe kultura vetë është politik, nuk janë vetëm partitë politike në atë termin politik, vetëm partizanizmi partijak politik. Ekonomia është politik, kultura është politik, sjellja sociale është politik, dhe ne kemi një shtet të ndërtuar mbi bazën e një sistemi politik. Kemi zgjedhur këtë sistem politik dhe reagimi duhet bërë mbi bazën e sistemit politik. Prandaj partitë politike të cilat e gjykojnë në cënim të parimeve që ato besojnë, që ato mbrojnë, edhe të qytetarëve që ata përfaqësojnë, se në fundit partitë politike janë aty si garant të votës popullit. Garant, por edhe si përfaqësi i atyre që kanë deleguar mendjen, parimin, qëndrimin, pikpamjen e tyre pra qytetarit thjesht nga vermoshi në Konispol. Kështu që partitë politike janë në drejtën e tyre për të qenë të angazhuara, nuk mund të marrin leadershipin e një proteste të tillë, padyshim. Kjo është në gjykimin tim është shumë mirë që e kanë vetë artistët dhe ka vetë komuniteti i artistëve, kanë vetë qytetarët, por partitë politike duhet të ofrojnë mbështetjen e tyre, garancitë e tyre dhe të japin alternativën e tyre. Se në fundit zgjidhja sot apo nesër do të vi brenda sistemit politik dhe nuk mund të jetë jashtë sistemit politik. Shqetësimi im, Marsela, është pikërisht edhe kjo çështja e teatrit. Tregon që neve kemi rrëshqitur dhe porosqjasim me shpejtësi drejt një modeli të anarkisë politike. Unë nuk kam asgjë kundër të majtës. Padyshim që veti përkas parimeve të së djathës qendrës, të asaj që quhet konservatorizëm në kontekstin europian, në kontekstin shqiptar, të parimeve të një shteti të fortë, të një ekonomie liberale të hapur dhe të lirë, të drejtave të njeriut. Janë ka shumë këto në fakt për kacit e majta dhe djatha, sa që dhe PS-ja është vendosur kritikisht nga idealet e majta në thelb. Këtë desha të them, pra, unë i përkas kësaj dhe s'kam asgjë kundër parimeve të së majtës, të socialdemokracisë, përkundër si kam plot miq
të cilët kanë bindje të majta, votojnë majtas, kamparimet e socialdemokracisë nuk ka asgjë në këtë që na ndan në këtë mes. Por aktualisht vendimarrja, grupi që merr le themi vendime në emër të mbështetjes që ka marrë nga vota e atyre që besojnë tek parimet e socialdemokracisë nuk ka asgjë të përbashkët me socialdemokracinë. Përkundrazi, e ka çuar vendin drejt një modeli anarkist. Shikoj, institucionet janë anarkit plot. Ekonomia është në anarkit plot, çish ndodh me lekun, çish ndodh me euron, çish ndodh me investimet, çish ndodh me koncesionet. Pra ka një koncept, ka një mentalitet, ka një sjellje edhe një realitet i cili është shumë afër anarkisë sesa socialdemokracisë apo qendrës djathtë. Pra ne duhet të na shqetësoj ky model që po krijohet, sepse krijimi i një modeli të anarkisë ngarkon me probleme të mëdha kulturën, ngarkon me probleme të mëdha sjelljen qoftë të shtetit dhe institucioneve në raport me individin dhe pastaj do të presë të njëjtën sjellje edhe nga individi në raport me institucionet edhe me vetë shoqërinë. Mendja edhe zoti president për ta zhveshur pak kostumin e politikanit, ju vetë si qytetari thjesht, do donit të shkonit në këtë teatr që është aktualisht apo të kishit një ndërtesë të re, ku mos kishit ftohtë në dimërt, mos kishit vap në verë, kishte më shumë kushte? Për te debatit që duhet i ri apo i vjetër, duhet një ndërtesë e re apo një ndërtesë e vjetër, unë mendoj që ka një debat i cili është më esencial dhe më thelbësor. Së pari është respektimi i kornizës ligjore, pra askush nuk mund të dalë mbi kushtetutën dhe mbi ligjet, pavarësisht dëshirave që mund kemi. Unë jam, prandaj thash, është anarki të thuash pse ligji do të më pengojë mua ta bëj këtë punë, unë e bëj për të mirën tuaj. Po patjetër që ligji, sepse garancia e të drejtës time, garancia e të drejtës suaj nuk mund vi nga individi, qoftë ai edhe një superman, që unë nuk besoj ke supermenat. Kush bën ligje gjen dhe shtigje. Absolutisht. Ne duhet na garantojë mekanizmi dhe mekanizmat ndërtohen mbi bazën e standardeve. Pra kushtetuta, ligji, procedurat, rregullat, institucionet. Pra këtu thelbi është që po injorohet ligji, po shkelet ligji, po griset kushtetuta dhe nuk po pyetet për asgjë. Së dyti, afera korruptive. Afera korruptive e dhënjes së pasurisë publike individëve të cilët nuk kanë asnjë transparencë dhe nuk ofrojnë asnjë të drejtë mbi pronën publike që po marrin në emër dhe në interes të pasurisë të tyre private apo të raporteve të tyre private apo raporteve të shkurtra me individ të cilët kanë shkopin e policisë, kanë prangat e policisë, kanë skrapin e policisë dhe thonë neve jemi ligji. Ky është thelbi. Pastaj, a do të ndërtohet një teatr e ri mbi atë që është? A do të ndërtohet një teatr klasik, një teatr modern, me xhama transparent, stilit barok apo neoklasik? Këto janë çështje dytësore të cilët duhet i marrin përsipër ekspertët dhe specialistët e fushës. Ne jemi në gjenezë të problemit, në shkallë të parë të përplasjes së madhe. Pra, ligji, kushtetuta, ligjshmëria, garancia e ligjit dhe kushtetutës ndaj shoqërisë dhe ndaj individit dhe goditja ndaj aferës korruptive. Nëse këto zgjidhen, unë besoj që pastaj problemet e teatrit të ri apo teatrit të vjetër, të xhamave apo të drurit klasik, këto mbeten për të zgjidhur më pas. Mirë, megjithatë dhe ju, zoti president, nuk e keni shpëtuar akuzave politike, të paktën kryetari i bashkisë Helidon Bendos ju ka përmendur edhe për gjatë ditëve të fundit edhe çështjen e parkut tek liçeni, që ju ishit kundër parkut për fëmijët, pasi ju ishit presidenti që kishit vilën në park dhe kishit eskortën në pedonale. E njëjta gjë është rimar tani për të thënë që presidenti po flet, le të themi, jo sakt, pra po flet gabim për sa kohë do të jetë një teatr i ri. Ju si i përgjigjeni zotit Bendos për këto akuza të herë pashershme përsa i përket këtyre ndryshimeve që ndodhin në Tiranë? Unë nuk i përgjigjem zotit Velia apo kryetarit bashkisë, sepse unë kam disa konsiderata dhe raporte krejt të tjera mbi jetën, mbi shoqërinë, mbi civilizimin, mbi institucionet, mbi standardet. Por me të drejtë juve përmendët, le themi, përgojimet që ju bën presidentit të Republikës, ajo që ka ndodhur tek liçeni apo tek pylli i liçenit, tek zona e vetme e gjelbër që i mbeti Tiranës, ka qenë, është dhe do mbetet një krim ndaj ambientit. Ishte në funksion pikërisht të këtij betonizimi të ri të kullave të Tiranës, një spekullim për të fashitur, le themi, aferat korruptive
dhe hapat që do t'hilleshin mëtej. I vetmi park lodrash që ishte në Tiranë ishte ai që i thonim neve 7 xhuxhat, i cili u shkatrua nga themelet, milionat e parave që u shpenzuan aty para disa vitesh u shkatruan dhe u dha për 2001 në mos gaboj. Dhe çfarë është bërë aty? Pra, një park të vetëm që patën fëmijët për lotra në qytet, u shkatrua në interes të oligarkëve të ndërtimit të Tiranës. Dhe askush nuk e justifikon dhe nuk e sqaron këtë akt të rënd. Pra, ajo që u bë tek liçeni ka qenë një krim. Atje nuk ka park lodrash, aty ka vetëm injektim të betonit dhe të hekurit, u fshin zonat të tëra me pemë dhe me pyje. Për fatin e keq, në Shqipëri ende shqiptarët dhe shoqëria shqiptare trajtohen dhe konsiderohen si një shoqëri dhe qytetar të kategorisë 2, të standardit të dorës 2. Kjo është përgjegjësia jo në radhë parë, nuk është përgjegjësia atyre që na konsiderojnë si qytetar të dorës 2. Unë shkova atje në mbështetje të shoqërisë civile, nuk ishte një iniciativë e Presidentit Republikës, por Presidenti Republikës kishte të gjithë detyrimin institucional dhe njerëzor që të dëgjonte një grup të rinj, djemë dhe vajza, ambientalistësh, që po kishin kurajin që denonconin hedhjen e betonit, prerjen e pemëve tek i vetmi park që kishte edhe ka Tirana, dhe e pash se sa thellë shkon korrupsioni i kompromentimit të institucioneve të së drejtës, kur në një korrespondencë që pata me të vetmin mekanizëm që është bordi i drejtimit i konventës Arhusit, i dalë nga Organizata e Kombeve të Bashkuar me qendër në Gjenevë, të cilës ju drejtohet, sepse Shqipëria është pjesë e konventës Arhusit, u angazhuan me shumë seriozitet për të dërguar një ekip hetimi dhe faktmbledhës në Shqipëri, u kaluan të gjithë procedurat, u përcaktua data e ardhjes së ekipit faktmbledhës në Shqipëri, pas një periudhe gati 3 mujore korrespondence të Presidentit të Republikës me këtë institucion, me këtë bord, dhe në mënyrë krejt të papritur dhe qesharake në gjykimin tim, një javë përpara se ekipi të vinte, dërgojnë një informacion fundi duke thënë që e kanë anulluar ardhjen për shkak se çështja do të shkojë në gjykatë. Natyrisht që çështjet shkojnë në gjykatë, por këto institucione nuk janë atje për të pritur çështjet e gjykatës, se nëse do të ishin për të pritur zgjidhje gjyqësore, atëherë nuk ishin nevojë pse të ngriheshin. Nëse ka një shqyrtim gjyqësor, ngrihet dhe bëhet shqyrtimi gjyqësor dhe nuk ka pse ngrihen institucione të tjera, por ato janë ngritur pikërisht për të qenë më pranë zërit qytetar, shoqërisë civile, njerëzve të interesuar në rastin konkret për çështjet e ambientit dhe mjedisit. Prandaj, akuzat dhe spekullimet që u bën në atë kohë, kishte sjellje të shëmtuara Marsela. Imagjinoni ju dot në një kryeqytet të botës të vendeve të civilizuara, kur kryetari i bashkisë dhe bashkia të vendos përpara zyrës së presidentit në mesditë, gjatë takimeve, gjatë orëve të punës së Presidentit të Republikës, bokset e muzikës metalike dhe të lançoj muzikë me orë të tëra, domethënë kjo është e paimagjinueshme, domethënë që të ndodhi. Dhe mua më vjen zor që e përmend, por ka ndodhur. Domethënë ky është standardi dhe niveli i raporteve të sjelljes të Shqipërisë. Prandaj thash edhe pak më parë që unë nuk shkoj dhe merrem me replika apo me diskurse individuale, sepse kam edhe një herë përsëris, kam një pikpamje dhe parime krejt të tjera në raport me civilizimin, me kulturën, me sjelljen institucionale, me mënyrën e artikulimit dhe çështjet e marrëdhënieve shoqërore. Por unë mendoj edhe një herë që shqiptarët, me gjithë problemet e mëdha që kanë, edhe hendeqjet e mëdha që kemi brenda vetes tonë për sa i takon kulturës, civilizimit, raporteve institucionale, mënyrën se si e shikojmë shtetin, për atë që ne duhet japim shtetit dhe atë që shteti duhet na japi ne, përsëri mendoj që jemi të destinuar të shkojmë përpara. Pengesa do ketë dhe ka gjithmonë, por natyrisht gjenerat pas gjenerate ka konsumin e saj, ka dhe sakrificën e saj. Unë jam i bindur që gjeneratat që do të vinë, generatat e reja, që shumë shpejt do marrin fatet e vendit në dorë, do të sjellin një kulturë krejt tjetër. Mirë, për ta përmbyllur, nëse nesër socialistët i japin okej miratimit të ligjit për teatrin, do shkoni në teatrin e ri që do ndërtohet? Unë do të shkoj kudo që artistët shqiptar ofrojnë, le themi,
profesionin e tyre, ofrojnë artin e tyre, ofrojnë kulturën e tyre, sepse në fundit loja e artistëve nuk lidhet me fatin e një biznesmenit korruptuar, nuk lidhet me fatin e një pushtetarit korruptuar, ato janë çështje që zgjidhen hap pas hapi. Shikon, ne po shikojmë në eksperienca botërore ka treguar që ish-kryeministra, ish-mbretër, ish-perandor, etj. Kanë ardhur një ditë dhe kanë dhënë llogari për paraligjit për gjithçka kanë bërë mbrapsht në raport me interesin e vendit, në raport me interesin publik, në raport me interesin e qytetarëve. Kështu që asnjëherë nuk humbet shpresa që ligjit e drejtësia do të bëhet, ndërsa artin edhe kulturën patjetër që neve do të mundohemi ta shijojmë sa më shumë që të mundur. Për të ndryshuar disi temë, ka prej disa muajsh që qëndron në zyrën e presidentit Meta dekreti emërimi që ka çuar Kryeministri Rama për Helidon Bendos për kreun e shish. Si procedurë sa mund të qëndrojë një emërim i tillë në sirtarët e presidencës? Kjo është një çështje strikt procedurale, sepse nuk ka të parashikuar as kushtetuta dhe as ligji organik një afat kohor brenda të cilës duhet me themi dekretuar apo duhet të refuzuar nga ana e Presidentit të Republikës. Unë personalisht e kam dekretuar zotin personin në fjalë në pozicionin e zëvendës drejtorit, sepse zëvendës drejtorit dekretohet me të njëjtën procedurë ashtu si dhe drejtori, pra propozon kryeministri dhe dekreton presidenti. Ndaj kur ka ardhur propozimi nga kryeministri në atë kohë për zotin Bendos për zëvendës drejtor, unë e kam dekretuar. Presidenti i Republikës ka të gjithë të drejtën e tij, ka arsyet e tija për të mbajtur një qendrim të caktuar institucional. Po nëse duhet të rrëzuar, për shembull, pse nuk rrëzohet, ose nëse duhet të miratuar firmosur, pse nuk firmosur? Nuk ka një procedurë të parashikuar, pra prandaj thash që në këtë rast ka interferim edhe procedura, pra vakumi ligjor. Vakumi ligjor që nuk është e parashikuar që mund ta rikthejë mbrapsht apo ta rrëzojë Presidenti i Republikës, por heshtja e Presidentit të Republikës unë mendoj që është një qendrim. Është një qendrim institucional. Çfarë mund të ketë pastaj heshtje? Mos aprovim, patjetër që është një mos aprovim, do ne nuk mund të përdorim as gjuhën e drujmë. Se zakonisht heshtja pohon. Po në rastin konkret heshtja pohon mos aprovimin pra. Vim prap tek pohimi i një mohimi, apo vim mohim për pohim. Në këtë rast heshtja është një mos aprovim. Kështu që unë mendoj që duhet ketë një zgjidhje midis kryeministrit edhe presidentit të Republikës. Ndoshta për të parë edhe raportin e zëvendës drejtorit. Pse quhet vetëm drejtori dhe nuk quhet njëkohësisht edhe nëndrejtori. Pra të shkojë të dy si një dyshe tek presidenti i Republikës, dhe ndoshta presidenti bindet që të miratoj edhe kandidaturën e drejtorit edhe të nëndrejtorit, pra mund gjithë një kompromis i tillë. Ju keni bashkëpunuar me zotin Bendos, çfarë marrëdhëniesh keni pasur me të? Unë marrëdhëniet natyrisht i kam pasur me drejtorin, në atë kohë me zotin Visho-Ajazi. Zoti Bendos ka qenë pjesë e shërbimit, qoftë në nivelin e drejtorit, qoftë si zëvendës drejtor, por marrëdhëniet e presidentit kanë qenë drejt për drejta me titullarin. Kam pasur dhe kam konsiderat për punën e shërbimit. Dhe natyrisht përderisa kam thënë për shërbimin, nuk e përjashtoj edhe aktivitetin dhe kontributin e zotit Bendos, sidomos në luftën kundër terrorizmit, që për mua gjatë atyre viteve ka qenë një konstatim pozitiv që shërbimi im, padyshim edhe me ndihmën e partnerëve të rëndësishëm, ka arritur të jap disa shërbime të jashtëzakonshme sigurisë qytetarëve, që natyrisht qytetarët nuk i dinë, nuk i marrin vesh, vazhdojnë jetën e tyre të qetë, por për fat mirë i është shërbyer në këtë drejtim. E lidha në fakt pak çështjen e shishit për të parë edhe një mënyrë organizimi, por edhe se si ka funksionuar kur ju keni qenë në krye të shtetit. Kujtojmë që mazhoranca vetëm pak ditë më parë ka hedhur akuza ndaj disa prej punonjësve të shishit për dalje informacioni, për rrjedhje të informacionit të klasifikuar përsa i përket deklaratës së zotit Basha për 3.5 milion euro të ardhura me Toyota Yaris. Së pari si e patë deklaratë të zotit Basha, ishte e nxituar, duhej bërë? Opozita ka detyrë të denoncojë, sidomos kur bëhet fjalë për afera kriminale. Është opozita, nëse opozita e disponon një informacion dhe nuk e denoncon. Edhe nëse është i klasifikuar. Unë mendoj që nuk ishte i klasifikuar, nuk ishte asnjë informacion klasifikuar, sepse unë mendoj që kanë ndikuar për të ndihmuar institucionet e policisë shtetit që të ishin më të obliguara për ta goditur veprimtarin kriminale. Pse e them këtë?
ka të dhëna me sa kemi dëgjuar nga media, që gjatë hetimit që është kryer deri tani, nga ana e prokurorisë për këtë transakcion ilegal, ky është një transakcion ilegal, është në vijimësi të disa transaksioneve të tjera të mëparshme, pra që nuk janë arritur të kapen nga policia e shtetit. Kjo tregon që policia nuk ka qenë në nivelin e duhur për ta goditur këtë aktivitet kriminal. Fakti që u denoncua nga ana e opozitës dhe denoncimi i opozitës rezultoi vërtet, për fat të keq, tregoi që kur ka denoncime, rështohet përgjegjësia e policisë, shtohet përgjegjësia e institucioneve të shtetit. Po, kur kishte prova, pse të mos e çonte në prokurori? Varet se çfarë, shiko, opozita nuk mund të ketë provat e hetimit. Opozita ka provat, ka informacionet. Informacionin e denoncon dhe pastaj janë institucionet e specializuara të cilat e marrin informacionin, e bashkëlidhin me provat që ato mbledhin gjatë goditjes, gjatë sekuestrimit të aktit kriminal, dhe me hetimet e mëtejshme i kthejnë dhe i përkthejnë në prova ligjore. Pra, opozita është në qëndrimin e saj politik, pra bën denoncimin politik, bën denoncimin e indicjes që ka. Dhe fakti që e ka bërë këtë indicje, çka e krahasuar me atë që hetimet e drejtanishme tregojnë, pra që transaksionet e mëparshme nuk janë zbuluar, janë bërë të mundura, dhe u bëj mundur të identifikohet, ndalohet, vetëm kur u denoncua nga ana e opozitës, por edhe mund kishte ndodhur e kundërta që ky operacion mos ishte finalizuar, sepse duke dhënë informacionin përpara se sa të vinte, sikurse është njoftuar në media që ka pasur devijim edhe nga raporti që duhet të nisej ngarkesa, pra edhe automjetet e Toyota, ka ndryshuar itinerarin. Fakti është më kokëfort se çdo hamendësimi jonë. Fakti është që u sekuestrua, u arrit të zbulohet dhe të sekuestrohet ky aktivitet kriminal. Jam i bindur që opozita ka qenë aq e përgjegjshme sa të ketë qenë e bindur që indicia dhe informacionet që ka pasur nuk mund të dështonte për shkak sepse të gjithë mekanizmat e përfshirë në goditjen e kësaj veprie kriminale tashmë e kishin kompsitur mekanizmin dhe megjithse dëgjuam gjithmonë nga media që pati një devijim të rrugkalimit, përsëri nuk i shpëtoi. Pra, unë mendoj që opozita ka bërë një shërbim të mirë me anë të denoncimit dhe gjithmonë denoncime të tilla nga ana e opozitës vetëm i shërbejnë institucioneve të shtetit edhe drejtësisë. Meqense jemi tek denoncimet e opozitës, si e keni parë çështjen e Babales së dëshmitarit X? Ende nuk ka një përgjigje të paktën zyrtare të audiopërgjimit që është dërguar në Itali. Unë jam krejt një kulture tjetër dhe një pikpamje dhe parimi tjetër nga ajo që demonstroi majoranca apo kryeministri që bën gjykatën, bën prokurorin e kështu me radhë. Unë nuk mund t'jap një verdikt, verdiktin e tyre, sepse ne duhet presim një hetim i cili duhet jetë i pavarur, që nuk mund bëhet dot me ministrin e brendshëm aktualisht, nuk mund bëhet dot nga policia me ministrin e brendshëm që kemi detyrë, nuk mund bëhet dot nga partnerët e huaj për shkak të marrëdhënieve që ato kanë detyruese institucionale me policinë e shtetit dhe me këtë ministër që është. Pra në radhë parë do një hetim realisht të pavarur. Edhe ju jeni për dorëheqjen e zot Gjafe? Pa diskutim. Është një dorëheqje, domethënë, do kishte ndodhur në çdo vend normal. Unë e kam shprehur në një prononcim timin publik që në momentin e parë që nuk mund ta askush nuk mund ta akuzojë zotin Gjafa për përgjegjësi të tij ligjore. Por absolutisht një ministër i brendshëm që ka në mbikëqyrje të gjitha hetimet e policisë, ka në përgjegjësi institucionale dhe politike mbi mënyrën e sjelljes së policisë shtetit dhe gjithë mekanizmave të tjerë për luftën kundër drogës. Me këtë situatë që ka me vllajën, kurrësi nuk mund të jetë më ministër i brendshëm. Nuk dua të futem më problemit të moralit, sepse me sa duket këtu morali nuk po ekziston më si vlerë dhe si standard, madje po konsiderohet si një specie e cila na infekton dhe na devijon nga ajo që duhet jemi neve, si të korruptuar, si të inkriminuar, edhe si të frustruar. Pra në këtë sens, unë mendoj që nuk mund të them që çfarë duhet bëj prokuroria, çfarë duhet bëj gjykata, por si qytetar, me aq sa unë kam parë dhe dëgjuar nga media, dukshëm që është një përfshirje e vllajt të ministrit të brendshëm në lidhjet e njerëzve të cilët vazhdonin dhe merreshin me trafikun e kanabisit në atë qytet. Ajo për mua si qytetar ishte evidente. Pastaj këto lojrat dhe piruetat politike me procedura, me le themi laborator që funksionojnë në 24 orë në mesin e natës virtual, unë pastaj nuk i besoj, gjithsesi kjo ndahet në
në logjikën e gjithë secilit. E qartë. Mi qënë se jemi të këto ngjarje që kanë paraprirë dhe vendimet e 26 qershorit nga Brukseli për negociatat me Shqipërinë për ta shtyrë në qershorin tjetër, ju shini mendoni se kanë ndikime të gjitha këto ngjarje? Mund të kenë ndikuar njëra pas tjetrës, sidomos periudhave të fundit? Marsela, ne edhe njerë duhet të fillojmë dhe të kuptojmë dhe të përshtatemi zhvillimeve politike sot në botën e qytetëruar civilizuar. Sot qytetarët kanë nevojë për një komunikim të drejt për drejt. Unë jam kundër populizmit si stil, si fenomen, si fashion, por jam pro gjuhës së thjesht komunikative dhe drejt për drejt dhe korrekte patjetër me opinionin dhe me qytetarët shqiptarë. Hapja e negociatave është një vendim politik. Shumë i rëndësishëm ishte vendimi për dhënien e statusit vendit kandidat, sepse formatoheshe brenda, le themi, kornizës së procesit evropian. Shumë herë më e rëndësishëm ishte dhënia të drejtës lëvizjes pa viza në hapësirën europiane, sepse t'jep të drejtën që ti si shqiptar t'i shkoje ati në Paris, t'i shkoje në Londër, t'i shkoje në Rom, t'i shkoje në Berlin, t'i shkoje në çdo kryeqytet, pra kishte me pasojë drejt për drejta. Dhënia e statusit, hapja e negociatave, pra është nisja e bisedimeve, që është një rrugtimi gjatë, pra është thjesht një akt politik. Dhe ky akt politik ishte shumë i qartë përmes një vendimi politik. Dhe vendimi politik i vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, natyrisht ato janë demokracitë konsoliduara, janë shoqëritë civilizuara dhe din ta ruajnë kodin e mirësjelljes, kodin etik, kodin politik, kodin diplomacinë. Por ajo që ata thanë, jo mua, jo kryeministrit, por i thanë shqiptarëve, edhe opozitës shqiptare ja thanë pse jo, që me këtë qeveri, me këtë model qeverisje, me këto institucione, neve nuk vazhdojmë dot më tej hapat e procesit të integrimit të Shqipërisë. Ky ishte vendimi dhe qëndrimi i tyre politik. Për fatin e mirë tonin, ata nuk e kanë mbyllur derën, sepse na kanë dhënë statusin e vendit kandidat. Dhe kur na kanë dhënë statusin e vendit kandidat, patjetër që ka një strategji, sepse vendimet në politikën europiane nuk merren ashtu opshet ditore. Ka një strategji, dhe strategjia e zgjerimit, sidomos me vendet e Ballkanit Perëndimor, është strategji brenda Europës, brenda Bashkimit Evropian, qoftë për arsye sigurie, qoftë për arsye ekonomike, por thanë që neve pas një viti do të shikojmë se çfarë keni bërë në Shqipëri, dhe ja ka thënë këtë opozitës më shumë, edhe qytetarëve shqiptarë se sa qeverisë. Natyrisht, me qeverinë do vazhdojnë të ruajnë relatat e komunikimit diplomatik edhe politik, sepse marrëdhëniet janë me institucionet, janë me shtetin, janë me qeverinë, që rëndësi ka se kush është, cili është emri në një zyrë të saktuar, por janë kundër modelit, janë kundër këtij realiteti politik dhe institucional dhe shtetëror që kemi neve sot, dhe i janë adresuar shqiptarëve. Nëse shqiptarët e kuptojnë dhe i përgjigjen, fati për të gjithë ne. Nëse nuk do ta kuptojmë siç duhet, përsëri do vazhdojmë dhe të shtyhemi pafundësisht. E qartë. Mbeten disa kërkesa të rëndësishme siç janë ngritjet e institucioneve të drejtësisë për BK-n, për SPAK-un, shihni që politika mund të jetë trembur për ngritjen e këtyre ndaj, po e zvarrit? Ai është, le të themi, kodifikimi i kërkesës politike. Flasim për SPAK-un, flasim për institucionet e drejtësisë, sepse duhet luftojmë krimin e organizuar dhe korrupsionin në nivelet e larta. Në nivelet e larta, po. Flasim për shtetin ligjor, sepse duhet shikojnë ekonominë që të përparojnë. Pra, flasim për mos ndëshkushmërinë e zyrtarëve të lartë, sepse ka raste konkrete të ministrit të brendshëm i përfshirë në grupin kriminal të habileve, pra që hetohet në Itali dhe që ka dalë tashmë pjesë, nuk po them e trafiku tyre, por e lehtësimit të veprimtarisë së tyre. Pra, ato detyra që ato kanë vënë, flasim për reformën zgjedhore sepse e din fare mirë se çfarë bëhet në zgjedhjet në Shqipëri. Blerja e votës, përfshirja e kriminalëve, e banditëve, premtimet elektorale, përdorimi i legalizimeve, i zyrave të shtetit, kartat e identitetit e me radhë. Pra, ajo që ata e kanë të jetësuar ke kushtet, është kodifikim i mesazhit politik të tyre, apo përkthim, le themi, se ndonjëherë termi kodifikim duket pak si shumë i sofistikuar, por është një mekanizëm i cili duhet përkthyer për ato shqetësime që Bashkimi Evropian dhe Europa ka ndaj Shqipërisë dhe ndaj shqiptarëve.
E qartë, mirë, Zoti Nishani, dua të ndalemi pak tek disa emërime që janë bërë ambasadorëve shqiptar në vende të ndryshme dhe që janë denoncuar nga opozita si pjesë të çuarjes për diplomat familjar të ish-byros politike. Dua të përmend këtu rastin e Virgjil Kules në Suedi dhe ndri Rita Markos, ka qenë denoncimi që ka ardhur nga Partia Demokratike. Emërimi nuk është i rastësishëm. Besa Jusnikapos është emëruar ambasadore në UNESCO dhe ndri Lenka Çukos ambasador në Izrael. Si shihni këto emërime që vijnë nga zoti Bushati për diplomacinë, për krerët e diplomacive të Shqipërisë në botë? Përderisa neve kemi ministra dhe kemi nivele më të larta përfaqësimi se sa niveli rangu ambasador në qeverinë shqiptare, që janë padyshim brezi i dytë i asaj gjenerate apo atij grupi njerëzish, atij klani njerëzish që i bën atë që i bën Shqipërisë dhe shqiptarëve gjatë 50 viteve të diktaturës. Unë mendoj që është panoramë e qartë e këndvështrimit, prandaj thash që ne nuk kemi më nga një qeverisje që pretendon e majt vlera social-demokracie. Kemi rëshqitur në një model anarkie, një grup anarkistësh cilët e kanë shndruar ekonominë, politikën, institucionet në një sjellje model anarkie. Nuk do dua të futem në artikulimet të individëve, sepse secili personazh ka të dinjitetin e vet si njeri në fundit, si qenie humane, por ata janë pasojë, ardhja e tyre është pasojë e degradimit të mekanizmit. Ka degraduar totalisht mekanizmi që me ligjin e ri që u bë për shërbimin diplomatik në Shqipëri, mënyrën se si jepen gradat diplomatike, mënyrën se si rekrutohen njerëzit në sistemin diplomatik, mënyrën se si trajtohen diplomatët tanë, mënyrën se si sillet ministri jashtëm dhe kryeministri me institucionin e presidentit të Republikës në procesin e përzgjedhjes së diplomatëve apo të funksionimit të mekanizmit ton të diplomacisë. Dhe pastaj më kryesorja devijimi për herë të parë i boshtit të interesit dhe të strategjisë së diplomacisë shqiptare tek aleancat apo tek pozicionimet caktuara, kjo është problemi kryesor, pra duke patur një mutacion, le themi, institucional tek legjislacioni, tek mekanizmi, patjetër që pastaj vim edhe në rastet e tilla individuale që krijon sensibilitetet e ndjeshmëri të cilat duhet ishin të panevojshme të paktën ende aktualisht në periudhën që neve jetojmë, vetëm 25 vite pasi ka kaluar një kalvar i gjatë poshtërimi dhe mundimi i një shoqërie të tërë, jo vetëm i atyre që janë pushkatuar, burgosur, internuar, që ishin pjesa më e penalizuar dhe më e terrorizuar, por në fundit një shoqëri dhe një vend i tillë i tërë, domethënë që flas për ata që kanë përjetuar. Gjenerata juaj për fat mirë se pati atë fat, jeni me shumë fat, por në fundit një lloj sensibiliteti është, sepse kur mendon që kjo liri që është sot ishte e penalizuar në tej skaj në atë kohë, fillon edhe krijon një lloj kështu reagimi emocional pa pajtueshmërie. Mirë, ne jemi drejt fundit, zoti president, por doja të pyesja shkurtimisht si po e shihni politikën në tërësi nga jashtë parlamentit? Keni menduar të riktheheni aktivisht në politikë, pse jo edhe për të qenë mbase më aktiv në zgjedhjet lokale? Si e shihni të ardhmen e afërt politike? Unë më duket që jam shumë aktiv, edhe fal edhe dashamirësisë dhe respektit tuaj, edhe prania ime sot këtu është tregon që jam aktiv në politikë. Dhe ne jemi shumë të nderuar për panin tuaj. Kështu që mundohem të jem, unë nuk mendoj që je aktiv politik vetëm në qoftë se je në parlament. Patjetër që është forma më e lartë e organizimit ku e ekzekuton politikën parlamenti, apo institucionet e tjera, partitë politike e tjerë, por fakti që unë jam vlerësuar në karrierën time politike edhe me poste shumë të larta shtetërore, quaj edhe fat dhe privilegj, por edhe një lloj kontributi. Nuk e pranoj faktin që jam në pension, në aspektin emocional, fizik, jo, po edhe politik, Kështu që nuk është e thënë që t'jesh në parlament, nuk është e thënë që t'jesh pjesë e një partie politike, mjafton që je në komunikim me opinionin dhe ju garantoj që komunikimin me opinionin jo vetëm që do ta mbaj të pashkëputur, por do ta intensifikoj. Do ta intensifikoj shumë herë pa pasur komplekse dhe pa patur kështu merakje që mund të ketë inate apo mund të ketë, do të thënë,
mesazhe pakënaqësie, unë do të jem gjithmonë pjesë e një lloj kontributi që mendoj që mund të ndihmoj. Se sa ndihmon, se si ndihmon, pastaj ajo mbetet për të parë. Por edhe një herë theksoj duke e përfunduar dhe e thënë edhe si falënderim edhe për juve, për ftesën tuaj shumë të mirësjellshme, edhe për mikpritjen, që fakti që jam sot në këtë bisedë tregon që jam pjesë e politikës, ashtu siç edhe juve. Falenderit. Ju falenderojmë. Me që se nisëm këtë emision me urimin që ju këshit bërë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës për 242 vjetorin, sot Kryeministri Rama ka ditëlindjen, 4 korrik i keni uruar? Jo, nuk e kam uruar, ju falenderoj që ma kujtuat dhe përfitoj nga rasti, t'ju uroj jetë gjatë, jetë të lumtur në familjen e tij, jetë shëndetshme dhe natyrisht që të ndryshoj sa më parë sjelljen politike që ka demonstruar gjatë këtyre 5 viteve që ka qenë pushtet dhe me mundësi vendimarrje. Zoti Presidenti, isha shumë e nderuar që ju kisha në studion time në Politika Online. Faleminderit për këtë bisedë. Faleminderit dhe të gjithë juve që na ndoqët, mos harroni në Politika Online në YouTube, në News 24 Albania, në balkanweb.com dhe në Gazeta Shqiptare gjeni intervistën. Faleminderit që na ndoqët, nga unë Marsela Karapanço, mirupafshim.